detare rikthehet të kontriboj si sukses i rritjes së sigurisë detare pas një angazhimi të suksesshëm trevjeçar nga viti 2016-2019 në aktivitetin e NATO-s si guardian në detin Egje. Ky është një tregus i qartë për rolin e Shqipërisë si një faktor stabiliteti dhe sigurie në rajon dhe më gjerë. Ndryshe nga misioni i kryer në vitin 2016-2019 në detin Egje, që kishte karakter humanitar, kjo është hera e parë që forca detare angazhohet në një operacion të mirëfillt të rritjes të sigurisë detare. Efektivit, pastohet bordet.